para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Fillore Taraci, e njohur ndryshe si Fifi, prej muash është në lidhje dashurie me Adis Patushin, dyshe që u njohën më njëherë pas daljes të këngëtares nga shtëpia më e famshme, habitën të gjithë pasi i bën shumë shpejt publike lidhjen, e cila po shkon për mrekulli. Adisi më parë ka qenë i martuar me Adrola Dushin, me të cilën ka edhe një djalë, Trojin. Kjo gjë u komentua mjaft shumë nëpër media, por duket se vajzat gëzojnë respektin e njëra tjetrës. Së fundmi Adisi ka bërë një dedikim për Trojin, duke publikuar një foto së bashku dhe duke treguar se i mungon. Për flipi bojnë tim, je gjëja më e mirë që më ka ndodhur ndonjëherë. Në këtë botë, je bota ime. Troj Patushi, babit i mungon shumë, shkruan në një krahas fotos. Në mesin e komenteve të shumta, padyshim vëmendje mori ai i Fifit, e cila u ka dërguar disa zemra. Kështu ajo tregon dhe mbështetjen për partnerin e saj dhe raportin me djalin e tij.